fjalët nepsin kur dashurojmë. E frymë astet, një dimension kohor, ku asgjë nuk vdes, e asgjë nuk jeton. Sepse, kur dashurojmë, nuk dashurojmë, adhurojmë, harojmë të ngojmë, e ma nuk dim as kret me i fal, as jasht me i lan, këto vetmi që, kur dashurojmë, me qesh në bajnë. Akoma kur dashurojmë, mjaft pra tani, let bajmë si kur s'kuptojmë, dhe ta ndjegim këtë distancë, me trupa tanë, e këtë rëmuj të madhe, ku qitë shka nga përket, e asë qa nuk eksiston. Veç një qasti,